Kam nevoj për përqafim, kam nevoj me u sqaru. Edhe ti prap se prap ike, nuk, a din, unë thjesht prita me u sqaru me ty. Edhe me qenë se kohën e fundit, herët e fundit, se normal edhe ti ke ardhë shumë herë me u sqaru me mu i pare, nuk, a din, nuk them që nuk e ke bo, shumë herë e ke bo ti, a din, unë ashta nuk e kum bo, shumë herë e ke bo ti. Amo kohën e fundit, sa herë të kam pa të mërzitun, ose sa herë e kam pa që është arsyeshme me ardhë me fol, kam ardhë unë, a din, të kam fol. Edhe thjesht deshta me prit, me këqyr a je ti ai që vjen me fol edhe me sqaru këtë gjë, se ke thjesht një keqkuptim, as nuk e naj gabim që kena bo as kurgjë, ke një keqkuptim, cilët keqkuptimet kam qef me i sqaru në moment, që mos me i lon me u bo të mdhaja edhe me të mejt ty hatri edhe me u ni keq ti edhe me u ni keq unë. Sot u zgjum në mëngjes edhe unë thash: "Mateo, a je mirë? Se të pash që nuk je mirë me situatën tonë", edhe thash: "Mateo, a je mirë?" Edhe ti the: "Mirë jam", a din? Nuk më pyte a je mirë ti.